Koronavirusi shpërthen në Itali, ka shkuar në 3 numri të vdekurve, ndërsa të prekur janë 155 persona, çka e bën vendin qinj shtetin më të goditur në Europë. Autoritetet vendosin mbylljen e shkollave në 5 rajone dhe izolimin e 10 komunave në Lombardi. Autoritetet shëndetësore shtojnë kontrollet në kufi në linjat me Italinë, kryesisht në Rinas dhe në portin e Durrësit. Instituti i Shëndetit Publik thotë se në vend nuk ka asnjë të infektuar dhe garanton se nuk ka vend për panik. Një vit pas djegjes së mandateve, opozita thotë se ky akt ekstrem ishte një fitore e saj, pasi shtoi vëmendjen e ndërkombëtarëve ndaj qeverisë dhe detyroi qeverinë të ulet me kushtet e opozitës në tryezën e reformës zgjedhore. Bernie Sanders fiton primaret presidenciale të demokratëve në shtetin e Nevadas, duke u projektuar si rivali më i fortë në përballjen e nëntorit me Trump, por për presidentin Sanders konsiderohet si demokrati më i lehtë për të mundur. Policia vën pranga 3 tifozë që shkatruan stolat e stadiumit Air Albania gjatë ndeshjes Kuksi Tirana dhe Partizani Bylis. 9 tifozë të tjerë janë shpallur në kërkim për të njëjtën çështje të identifikuar nga kamerat e sigurisë së stadiumit. Zonja dhe zotrinimi mbrëma dhe mirëserdhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne po nisim edicionin e fundit të lajmeve. Menjëherë do të flasim për vendim fqinj, Italinë, e cila me sa duket është edhe vendi më i goditur europian për sa i takon koronavirusit. Deri tani janë njoftuar 3 numri i viktimave, ndërsa numri i të prekurve ka shkuar në 155. Italia ndodhet në alarm për shkak të përhapjes së koronavirusit. Këtë pasdite ka ndruar jetë një grua në Cremona, e cila gjithashtu vuante dhe nga tumori. Ajo prej ditësh ndodhej e shtruar në spitalin e qytetit, në terapi intensive. Numri i viktimave ka shkuar në 3, ndërsa në total janë infektuar 155 persona, një prej të cilëve është shëruar. Italia bëhet kështu vendi më i goditur në Europë nga koronavirusi, i cili deri tani ka marrë 2470 jetë njerëzish në mbar botën. Numri më i madh i infektuarve është në rajonin e Lombardisë me 89. 26 persona janë në terapi intensive, të prekur janë edhe 4 rajone të tjera: Veneto, Emilia-Romagna, Lazio dhe Piemonte. Qeveria vendosi pas një mbledhje urgjente me emergjenca civile, mbylljen e zonave që konsiderohen si vatra të virusit, duke izoluar mbi 50.000 persona. Janë 10 komuna kryesisht në zonën e Lodit në Lombardi. Asnjë person nuk mund të largohet apo të hyjë. Do të jetë policia nëse është e nevojshme edhe ushtria, e cila do të kontrollojë hyrjet dhe daljet. I prekuri i fundit është një 17 vjeçar, çka përbën rastin e parë të shfaqjes së virusit vdekje prurës tek të rinjt. Shpërtimi i virusit ka paralizuar jetën në këto rajone. Universitetet dhe shkollat janë mbyllur për të paktën një javë në të gjithë pjesën veriore të vendit, edhe muzeumet dhe dyqanet, ndërsa lëvizja e mjeteve dhe personave do të jetë limituar. Të gjitha manifestimet publike janë të ndaluara. 4 ndeshje të serisë të planifikuara për të luajtur në Lombardi e Veneto u pezulluan. Karnavalet e famshme të Venecias nuk do të zhvillohen. Gjithashtu nuk do të lejohen të hapura pubet dhe diskotekat pas orës 18. Në mbrëmjen e së dielës u mbyll edhe katedralja e Duomos në Milano. Të gjithë emigrantët e palishëm që vinë nga Afrika Veriore ose Lindja e Mesme do të mbahen në karantinë. Për të gjithë ata që i shkelin rregullat, penalitetet shkojnë nga gjop deri në 3 muaj burg. Autoritetet janë vënë në kërkim të pacientit zero, personit që dyshohet se ka sjell virusin në Itali, por në disa nga rastet, hetimet nuk kanë gjetur lidhje mes të infektuarve. Qeveria shpreson se masa drastike që ka marrë do të japin rezultat, ndërkohë që të gjithë personat e afër më të infektuarit apo ata që kanë pasur kontakte me ta po u nënshtrohen kontrolleve, duke vënë kështu në lëvizje një prej operacioneve më të mëdha shëndetësore në vend. Drejtoresha e laboratorit të mikrobiologjisë në Spitalin Sacco të Milanos, Maria Rita Gismondo, thotë se numri i mostrave të analizuara po arrin një çmenduri. Duke parë numrin e analizave, ajo sqaron se ky virus pritet të japë pasoja negative, sidomos për sektorin e ekonomisë. Ndërkohë, Ministria jone e punëve të jashtme deklaron se asnjë shqiptar në Itali nuk është prekur nga koronavirusi. Në një deklarat për shtyp, kjo ministri thotë se është në komunikim të vazhdueshëm me ambasadën tonë dhe autoritetet e emergjencave të Italisë për të marrë masa të përbashkëta për parandalimin e përhapjes së këtij virusi në territorin shqiptar. Ndërkohë, këtu në vendin tonë, masat parandaluese janë rritur, sidomos në 2 pikat kryesore të hyrje-daljes me Italinë, që natyrisht njëri është aeroporti i Rinasit dhe tjetri porti detar i Durrësit.
Ndërsa Italia është në alarm për shkak të koronavirusit, në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit janë rritur masat për udhëtarët të cilët vinë nga shteti italian. Nëse deri më përpara bëheshin kryesisht linjat në risk, që vinin kryesisht nga Turqia ose nga Vjena, tash do bëhen dhe të gjithë linjat që vinë nga Italia. Shishet e disinfektimit janë vënë vetëm te kabinat e policisë kufitare, përderisa ata kanë kontaktin e parë me pasagerët edhe me pasaportë. Na kontrolluan. Po kështu në banë për temperaturën asgjë. Pse mbana kështu ke frikë? Unë pak frikë është, po, normal, nga Italia. Ju kontrolluan? Po, kur dolëm na kontrollun temperaturën. Kjo maskë dhe një termometër lazer janë mjetet të cilat përdoren nga personeli shëndetësor në aeroportin e Rinasit. Të gjithë pasagerët nga Italia do i nënshtrohen kontrollit për temperaturën dhe do pyeten nëse kanë patur probleme shëndetësore. Megjithatë, jo të gjithë pasagerët i nënshtrohen kontrollit. A ju kontrolluan kur zbritët për temperaturën? Ju pyetën nga vini? Jo, nuk më kontrolluan. Unë jam mjek dhe e di çfarë do të thotë të kesh këtë tip patologjie, por tani ende nuk kam bërritur në emergjencën për të kontrolluar të gjithë, pasi ky do të ishte kaos. No, sarebbe veramente un casino. Masat të tjera shtesë janë marrë edhe në portin e Durrësit. Vetëm para ditën e së dielës në port kanë zbritur rreth 350 pasagjerë. Për gjatë orëve të fundit në portin e Durrësit kanë bërritur 340 pasagjerë të nisur nga porti i Barit. Mjekët thonë se nga kontrollet e kryera nuk ka rezultuar asnjë i dyshuar si mbartës i koronavirusit. Si të shihet edhe nga pamjet, mjekët zhvillojnë kontrolle mjekësore në brendësi të tragetit. Edhe këtu jo të gjithë i nënshtrohen testit të termometrit. Asgjë fare. Kur zbritëm këtu po. Një dhomë karantinë është gati edhe në pikën kufitare të Morinës. Ne ndodhemi këtu për një muaj, kemi ngritur 2 grupe pune, jemi 24 orë këtu në shërbim. Kemi bashkëpunim shërbim me policinë, na kanë shluajtur dhomë për karantinë. Edhe në pikën kufitare të Kapshticës, udhëtarët po i nënshtrohen kontrollit të ekipit mjekësor. Deri tani asnjë nga të kontrolluarit në pikat e kalimit kufitar nuk i është nënshtruar procedurave të tjera si i dyshuar me koronavirus. Ndërkohë, Instituti i Shëndetit Publik ka deklaruar se në vendin tonë nuk ka asnjë rast me koronavirus. Pavarësisht numrit në rritje të prekurve në Itali fqinje me koronavirus, Shqipëria nuk shënon asnjë rast të dyshuar me virusin vdekjeprurës. Shefja e Departamentit të Sëmundjeve Infektive në Institutin e Shëndetit Publik, Silva Bino, doli përpara mediave për të qetësuar qytetarët duke garantuar se nuk ka vend për panik. Nuk duhet kemi panik. Për momentin që flasim, nuk kemi asnjë rast të dyshuar apo asnjë rast të konfirmuar në Shqipëri. Autoritetet thonë se i kanë marrë masat e nevojshme, por kërkojnë kujdes edhe nga qytetarët. Duhet jemi të kujdesshëm, mos përshtym për to, të vendosim gropzën e brylit kur të shtim, mos prekim gojën, hundën, syt, qurrat tona mos i lëshojmë anë. Bino mohoi ngritjen e një karantine në Kavaj pas shqetësimit se nga ana e autoriteteve është përzgjedhur qendra e sapo inauguruar e shëndetit mendor në këtë qytet. Por edhe në këtë dalje përpara mediave, ajo sërish nuk e bëri të ditur vendodhjen e karantinës. Jo, absolutisht jo. Ajo qendër nuk është qendra që ne kemi përcaktuar si qendër tjetër shtesë për karantinë. Është përzgjedhur një spital i cili është mjaft i mirë dhe që i plotson të gjitha këto kushte në lidhje me karantinën. Por përveç spitalit, janë përzgjedhur edhe struktura të tjera të cilat i plotsojnë këto kushte. Ka një interes jashtëzakonisht të madh që edhe popullatën e asaj zone do ta shqetësoj, edhe njerëzit do t'i shqetësoj, sepse do t'ju duket pse u vendos këtu, sepse u vendos atje. Të gjithë qytetarëve që kanë simptoma gripje, veçanërisht atyre që kanë udhëtuar nga vendet e prekura me virusin vdekjeprurës, Instituti i Shëndetit Publik u rekomandon të mos dynde në urgjenca, por të kontaktojnë fillimisht në numrin e gjelbër 127. Pas alarmit për përhapjen me shpejtësi të koronavirusit në shtetin fqinj Itali, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i bën apel qeverisë të nisë menjëherë kontrollet në pikat e kufirit të kalimit kufitar. Basha i bën thirrje autoriteteve shëndetësore të marrin masa serioze e të menjëhershme. Por në një reagim në Facebook, kryeministri Rama thotë se autoritetet kanë marrë të gjitha masat nëse edhe Shqipëria preket nga ky rrezik potencial. Ai bën thirrje qytetarët të mos lexojnë lajmet e rreme me të cilat përjetuan panik ditët e tërmetit. Kryeministri thekson se koronavirusi nuk e ka prekur Shqipërinë. Për të parandaluar përhapjen e virusit, Austria ka pezulluar të gjitha linjat hekurudhore me Italinë, ndërsa në Rumani është marrë vendimi
që çdo person që kthehet nga zonat e prekura të hyjë në karantinë për 14 ditë. Ndërkohë, numri i viktimave nga koronavirusi vijon të rritet jo vetëm në Kinë, por dhe në vende të tjera të botës. Kina ma numrin më të lartë me 2470 viktima e mbi 80.000 të infektuar, e ndjekur nga Japonia dhe Korea e Jugut. Në Iran, numri i viktimave arriti në 8 dhe i të prekurve në 43. Rastet e para të prekurve janë raportuar edhe në Liban e Izrael. Në alarm është dhe Korea e Veriut. Mirë, kthehemi në vend dhe flasim për politikën, kështu lideri i opozitës Lulzim Basha mbështet tubimin që do të organizohet në datën 2 mars nga presidenti Ilir Meta. Thirrja e presidentit nuk është për partitë politike apo të djathtët apo të majtët, por për qytetarët shqiptar që të mbrojnë themelin e demokracisë që është kushtetuta. Duhet i përgjigjemi çdo thirrje në mbrojtje të kushtetutës në funksionimin demokratik të institucioneve të pavarura. Prandaj, unë mbështes tubimin e thirrur nga presidenti, shkruan Basha në rrjetet sociale. Ai thotë se vendi gjendet në një krizë të thellë kushtetuese, krahas krizës ekonomike që të gjithë shqiptarët e përjetojnë përditë. Një vit pas djegjes mandateve, Partia Demokratike dhe aleatët thonë se ky akt ekstrem ishte një fitore e opozitës. Një vit nga djegja e mandateve që shënoi dhe lëvizjen më radikale të një opozite në Shqipëri pas vendosjes së pluralizmit në vend. Demokratët flasin për fitore të betejës së tyre. E vetmja gjë që humbëm privilegjet si deputet. Opozita ka arritur shumë gjëra, sot Rama është lakuriq para gjithë botës, jo vetëm para shqiptarëve, dhe për këtë sigurisht ndikoi djegja e mandateve, 30 qershori dhe çdo akt tjetër që ai ndërmori më pas. Shqetësimin që shkaktoi kjo lëvizje e opozitës tek ndërkombëtarët e detyroi asokoj kryedemokratin që përpara turmës së protestuesve në 21 shkurt të adresonte edhe një mesazh për ta. Mos pa kërkoni kurrë të pranoj për popullin tim, ata që s'do të pranonit kurrë për popullin tuaj. Sot kjo deklarate e Lulzim Bashës shihet në kampin blu si ndërgjegjësim edhe për vetë faktorin ndërkombëtar. Në betejën që opozita ka nisur për ndarjen e politikës nga krimi dhe zgjedhje të lira e të ndershme. Nëse një vit më parë, ndërkombëtarët ne na thonin, ktheuni në parlament, sot e kanë detyruar Ramën dalin nga ai parlament ilegjitim dhe të vinë tryezën e opozitës për reformën zgjedhore. Por ai ka fituar opozita bastin me strategjinë e ndjekur, ku pavarësisht daljes në blok me një vendim, pati jo pak skeptik dhe të dyzuar brenda radhëve të saj. Kjo është rrugë që mund të jetë gjatë e vështirë, por nuk ka maksim brava. Edhe unë kam patur ato pikpyetjet e mia të mëdha. Sot mos një vitit flasim me një gjaktësi. Kemi ndërmarrë një vendim më të rëndësishmit në pluralizmin shqiptar, pa diskutim që ishte më së domosdoshme. Akoma ky bast është në lojë, sepse nuk besoj që edhe opozita vet ka menduar që do të arrijë aq sa ka arritur deri tashmë. Ndërkohë vëmendjen e ndërkombëtarëve me gjendjen e krijuar në Shqipëri, sidomos me lidhjen e majorancës me krimin. Më kritiku në gjirin e opozitarëve krye republikani Fatmir Mediu, ende i qëndron ide se betejë me kundërshtarin duhet bërë në institucione. E nëse në këtë betejë opozita ka fituar reformën elektorale, Mediu thotë se ka humbur zërin e saj në parlament për institucionet e reja të drejtësisë. Ka menduar gjithkohës që betejë bëhet në institucione, sepse dhe çështja e kontrollit drejtësisë e tjerë ndërvaret dhe nga prezenca apo peshe që ka opozita në parlament. Opozita pa një problem sepse u lidh më tepër me procedurën, sa që u lidh me qëndrimin politik dhe me efektet që ka qëndrimi politik. Rikthimi i opozitës në kuvend kalon përmes zgjedhjeve dhe kjo e fundit vijon ende me kushtin e saj të panegociueshëm, mbajtjen e tyre përmes një qeverie kujdestare. Policia ka publikuar fotot e 3 personave të tjerë të cilët janë pjesë e listës më të kërkuarve. Policia e shtetit ka publikuar 3 foto të tjera të personave më të kërkuar të njësisë FAST, të cilët janë dënuar për vepra të rënda penale. Ata janë Alex Totraku, alias Abdul Lala, vëllai i tij Antonio Lala, alias Mirian Lala, dhe Nexhi Prexho, që të 3 janë të dënuar me 25 vite burg për vrasje. 36 vjeçari Alex Totraku, në bashkëpunim me vëllain e tij, vrau me armëzjarri një person më 1 janar të 2013. Krimi i rënd ndodhi në fshatin Mazrek të kryeqytetit, që të dy u shpallën fajtor nga gjykata e rrethit Tiranë për 2 akuza: vrasje me paramendim kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje.
I kërkuari tjetër i policisë në Xhipreço në vitin 2000 në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë ka kryer një vrasje. Sipas policisë, 64 vjeçari qelloi për vdekje një person dhe plagosi bashkëshorten e tij. 3 fëmijë të një familje shqiptare kanë humbur jetën në fshatin Ramalit Kumanovës, shkak është bërë shpërthimi i një bombule gazi. Ata janë të moshës nga 8 deri në 12 vjeç. Të plagosur kanë mbetur dhe 7 persona. 4 prej tyre janë dërguar për trajtim më të specializuar në spitalin e Shkupit. Flasim tani për Ministrinë tonë të Financave, e cila ka paguar $230 milion për rimbursimin e TVSH së vitit të shkuar, duke i dhënë zgjidhje problemit të akumulimit të borxheve ndaj bizneseve. Financat kanë arritur të shlyejnë të gjithë stokun e akumuluar të tatimin mbi blerjen e shtuar ndaj kompanive private, një problem mjaft i madh dhe që vuri në vështirësi pjesën ndërmuese të bizneseve në 2019. Në janar të vitit të shkuar, tatimet duhet i përgjigjeshin një kërkesë për rimbursim për një shumë prej $170 milion, ku 100 milion i takonte 3 shoqërive, Tapa and the Bankers. Drejtori i politikave fiskale në Ministrinë e Financave thotë se i gjithë stoku për pjesën tjetër të bizneseve është paguar dhe nuk ka vonesa, ndërsa drejt mbylljes janë dhe detyrimet për 3 firmat e mëdha me të cilat është bërë akt marrëveshje. Kemi ngelur vetëm me stokun e Tapit, që është super investimi që u bën në Shqipëri në këto vite, por edhe për ata administrata fiskale bazuar në ligj ka marrëveshje për pagesë me këste. Ministria e Financave ka planifikuar në buxhet se për këtë vit do të rimbursojë $210 milion TVSH, 100 për shoqëritë që janë në marrëveshje për pagesë me këste dhe $110 milion për kërkesat e tjera që do të vinë. Nikolera thotë se nuk do të krijohen më detyrime të reja për këtë vit. Nga përvoja e këtyre muajve të fundit, ne do të kemi një fluks kërkesash të miratuara diku te 800-900 milion lek në muaj, që do të thotë ne do të jemi në gjendje që të zbatojmë ligjin në mënyrë korrekte. Shqetësimi për rimbursimin në kohë të tatimit mbi blerjen e shtuar është ngritur shpesh nga shoqatat e bizneseve prej më shumë se një dekade, duke detyruar qeverinë të vendoste me ligj afatet të shlyerjes së kësaj takse. Por pavarësisht kësaj, problemi kthimit në kohë mbeti. Aktualisht janë duke u dhënë në kohën e dur brenda 45 ditëve TVSH-ja për bizneset eksportuese dhe brenda 60 ditëve për importuesit. Viti 2019 kapi dhe vlerën më të lartë historike të kthimit të TVSH-s, duke arritur në $230 milion nga 126 milion që ishte vendosur rekordi në 2018. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Opozita në Maqedoninë e Veriut ka publikuar disa audio përgjime nga një mbledhje e qeverisë Zaevi, duke akuzuar atë se ka ndikuar në vendimet e Gjykatës Supreme. Deputeti i VMRO DPMNE-s Antonio Miloshovski gjatë preskonferencës njoftoi se ish prokuroria Katica Janeva ka qenë e lidhur ngushtë me liderin e LSDM-s dhe se pa ndihmën e tij nuk do të kishte qenë e mundur zhvatja. Miloshovski shpërndau transkript nga biseda e Zaevit me disa persona të tjerë në kabinetin e tij në qeveri. Kjo është një betejë politike në mes të VMRO dhe SDS dhe këtë duhet të ndalet. Kjo është arsyeja pse bisedimet kanë mbaruar. Ata kanë kaluar kufirin duke njohur Katicën gjithçka që po ndodh, çfarëdo që të jetë dhe si sillet. Ajo e di që gjërat do të bien. Ajo e di që edhe nëse nuk dëshiron, ajo ndihmon. Do të thotë ajo është zhdukur. Tani është në proces. Unë e kam mbrojtur në publik dhe kam ngrënë me Joven. I gjithë publiku e dinte që qeveria ishte prapa Gjykatës Supreme. Gjykata Supreme nuk mund ta ndjek atë vetëm. Miloshovski gjithashtu shtoi se ky incizim është tregues sepse Zaevi është ngutur ta sjellë ligjin për prokurorinë publike që në të ardhmen këto bomba të mos mund të jenë dëshmi. Nga ana tjetër ka reaguar nënkryetari i LSDM-s Muhamet Zegjiri duke ironizuar me konferencën e Miloshovskit.
Rirahat Antonio do të vendosë Hristijan Mickovski në listë për deputet, vetëm mjaft me budallallëqe, fishek zjarret tua tregojnë në çfarë gjendje të mbirueshme jeni, ka shkruar ai në profilin e tij në Facebook. Ndalemi në Shtetet e Bashkuara ku senatori Vermontit Sanders ka fituar primaret e demokratëve në Nevada. Bernie Sanders është fituesi i primareve presidenciale për demokratët në Nevada. Senatori Vermontit mori fitoren e dytë dhe përforcon pozicionin e tij si rivali më i mundshëm i Donald Trump në presidencialet e nëntorit të këtij viti. Të gjithë kandidatët e tjerë në radhët e socialdemokratëve amerikan po pretendojnë të jenë alternativë e tij, ka dëshmon se Bernie Sanders është në rrugën e duhur. Pete Buttigieg, i cili fitoi garën në Iowa, e sulmoi mjaftash për pas daljes së rezultateve në Nevada për të treguar pikërisht se ai është alternativë më e mirë se Sanders. Ai tha se revolucioni ideologjik i Sanders lë jashtë shumë demokrat, për të mos përmendur shumicën e amerikanëve, dhe e quajti atë tenor të luftës, të ndarjes dhe të polarizimit. Ish zëvendës presidenti Joe Biden doli i katërt i një renditje që e mban ende në garë. 2/3 e votuesve demokratë në Nevada u shprehën në një sondazh se preferonin më shumë një kandidat të aftë për të mundur presidentin Trump, sesa dikoj që përmbushte kërkesat e tyre për çështje të ndryshme. Dhe Bernie Sanders duket kandidati që jep më shumë shpresë për këtë. Por ky është një lajm i shkëlqyer edhe për Donald Trump, i cili vazhdon të konsolidojë pozicionin në radhët e republikanëve. Presidenti beson se Sanders është kundërshtari më i lehtë për të dhe për këtë arsye mbetet i preferuari i tij. Një tjetër tërmet ka goditur Turqinë duke shkaktuar 9 viktima e 10 të plagosur. 9 të vdekur e 37 persona të lënduar është bilanci i tërmetit që goditi mëngjesin e së dielës provincën turke të Vanit në kufi me Iranin. Sismologët thanë se lëkundjet ishin 5.7 të shkallës Richter në thellësi 5 kilometra. Ministria turke e shëndetësisë bëri me dije se mes viktimave janë 3 fëmijë, teksa prej të lënduarve 9 janë në gjendje kritike për jetën. Në rrënuja janë ende 10 persona për të cilët autoritetet kanë nisur operacionet e shpëtimit. Në total janë rreth 1066 ndërtesa të shembura nga tërmeti. Lëkundjet u ndjen në Iran. Televizioni shtetëror njofton se janë lënduar lehtë 75 persona në disa fshatra pranë kufirit me Turqinë. Vetëm një muaj më parë Turqia lindore u prek nga një tërmet i fuqishëm i cili shkaktoi 40 viktima. Ministri i Turizmit dhe i Mjedisit Blendi Klosi u ka kërkuar pronarëve që të mos vendosin vetë yjet në hotelet e tyre. Arritja e standardeve për të vendosur yjet në sistemin e hotelerisë shqiptare për Ministrin e Turizmit Blendi Klosi është një projekt i cili do të rindjeshëm fuqinë turistike në Shqipëri. Që mbledhje së Komitetit Rajonal të Turizmit në Korçë, ai tha se ka ardhur koha që vetë hotelet të kërkojnë të plotësojnë dhe ruajnë standardet e shërbimit dhe të menaxhimit të strukturave, si dhe të kërkojnë certifikimin me yje, duke mos gënjur për numrin e tyre, pasi mund të largojnë turistët. Ne nuk jemi gati që kuptojmë kush janë standardet, edhe të bëhet diferenca edhe nga nëpërmjet yjeve, që të gjithë marrin dhe i vëjnë yjet në mënyrë abuzive, edhe kjo pastaj dëmton në biznes. Klosi kërkoi që strukturat akomoduese dhe institucionet rajonale që menaxhojnë turizmin të japin të dhëna të sakta për çfarë konsumojnë turistët, çfarë pëlqejnë ata dhe standardet e hoteleve që kërkohen më shumë, në mënyrë që dhe politikat e qeverisë të orientohen drejt këtij zhvillimi. Këtu përfunduam këtë edicion lajmesh, zonja dhe zotrinj, ju falenderit për vëmendjen. Natë mirë.